Pas dushit të ftoftë nga Brukseli, presidenti Stevo Pendarovski më 20 tetor mblodhi liderët e partive më të mëdha politike. Takim që rezultoi me marrëveshje për zgjedhjet e parakohshme parlamentare në pranverë. Pa kaluar as një javë, liderët e dy partive më të mëdha të opozitës shqiptare dërguan mesazhe për koalicion të gjerë kundër BDI-s. Por në paket, zgjidhja Sela përmendi Besën dhe krahun e shkëputur nga kjo parti, Alternativën. U bëj thirrje publike, ja për këtu. Alianca për shqiptarët është e interesuar për një koalicion me Lëvizjen Besa dhe Alternativën bashkë. Dhe unë do të bëj çmos, jo, nuk është punë, dhe unë do japim Aliut. Kasami u kundërpërgjigj në të njëjtën mas me paket në të cilën e përfshiju edhe PD-shin, parti nga e cila doli zgjedhin Sela. Më lejoni që edhe unë nga studia e juaj të bëj një ftesë për një bashkëpunim gjithë shqiptar, duke përfshirë gjithë partitë politike të regjistruara të shqiptarët, PD-shin, Aliancën, Alternativën, RDK-n, Unitetin. Vetëm një muaj pas këtyre deklaratave, 360 gradë pyeti se diku ka arritur grupimi i bllokut opozitar shqiptar. U bëj thirrje publike. Të bëj një ftesë. Zgjedhjet e fundit në Maqedoninë e Veriut, nga ku mund të nxirren konkluzione për forcat vetanake të partive politike, janë zgjedhjet lokale të 2017-s. Sipas votave për listat e këshilltarëve, BDI ishte fituese në bllokun shqiptar me afro 90.000 vota, 49.000 vota të rëndësishme mori Alianca për shqiptarët, ndërsa 46.500 vota arkëtoi Lëvizja Besa. Atëherë matematika thoshte se koalicioni Alianca Besa mund të rrëzoj BDI-n. Por shumë shpejt pas kësaj, shpërtheu pa kënaqësia dhe Besa u nda në dy parti. 2 vjet pas atyre zgjedhjeve dhe një muaj pas i dërguan mesazhet për koalicion, nga Besa thonë se i vetmi kontakt me partnerin potencial Alianca për shqiptarët është takimi jo formal mes liderëve Kasami e Sela. Për momentin, thonë se me rëndësi kanë shënimin e 5 vjetorit të partisë. Në këtë periudhë nuk ka patur kontakte përpos një takimi që ka qenë më tepër i aspektit të vazhdimësisë të komunikimit mes kryetarit ton Bilal Kasamit dhe kryetarit Aliancës për shqiptarët Zjedin Sela. Nuk ka diçka konkrete për Ecurin. Ne edhe mëtej i mbetemi asaj deklarate që kemi thënë edhe gjatë kësaj periudhe, se jemi për një koalicion parimor, që do të thotë për një përfshirje opozitare të një koalicioni i cili do të fiton BDI-n, por edhe do të arrijë që t'i përfaqëson shqiptarët në mënyrë dinjitoze mbas zgjedhjeve. Se ka pasur takim me drejtuesin e Besës, e konfirmojnë edhe nga Alianca për shqiptarët. Por nga që shtojnë se Zjedin Sela është takuar edhe me Afrim Gashin e Alternativës, parti që doli nga ndarjet politike në Besa. Këto takime, domethënë, kanë qenë në frymën e një fillimit të bashkëpunimit për një koalicion të mundshëm parazgjedhor, por kanë qenë takime jo formale, domethënë, ku nuk është biseduar për detale tjera. Sigurisht që mund ta quajmë si një fillim të mbar, ka, domethënë, një energji pozitive nga palët për të bashkëpunuar. Ne si subjekt politik, domethënë, jemi korrekt ndaj dy subjekteve politike. Kemi pasur përvoja të mira, domethënë, kemi bashkëpunuar zgjedhjet lokale kur ka qenë një subjekt i vetëm si Besa. E njëjta na ka ndodhur më pas edhe në zgjedhjet presidenciale dhe jemi të gatshëm, domethënë, të japim maksimumin që ky koalicionim të realizohet dhe të jetësohet në praktik. Dhe derisa nga Alianca dhe Besa janë pak a shumë të përmbajtur për epilogun përfundimtar, nga Alternativa e Afrim Gashin që janë optimist se koalicioni tyre me partinë e Zjedin Selës tashmë është në sipërfaqe. Kemi një parafërsi të mirë në kuadër të qëndrimeve rreth nevojës së ndryshimeve në këtë politikë bërje në vend dhe besojmë që shumë shpejt, bile konsiderojmë që e du të kryet në dhjetor një marrëveshje mirëfillt ku do të dilet me një platformë dhe program të përbashkët rreth një marrëveshjes për një koalicion të mundshëm që shqiptarë njëherë për gjithmonë t'ju rikthejt shpresat dhe dëshmojnë që do jemi në faktori kryesor këtu. Por këtu gjërat komplikohen. Për Alternativën nuk është i mundur koalicioni zgjeruar në të cilin do të përfshihet edhe Besa. Por konsideroj që subjektin politik që ju apostrofuat, as nga aspekti programor, pa as nga aspekti kapacitetit intelektual, profesional dhe politik,
nuk mund t'i parafrohet synimeve të tilla, kështu që do vendoset në fond, por parametrat apo nga para kohës mund shifën shumë mirë ndryshimet. Për dallim nga alternativa e cila nuk e fsheh se është kundër koalicionit me Besën, nga Partia e Kasamit, tani për tani nuk paraqesin qëndrim të qartë për bashkëpunim të mundshëm me ish bashkëpartiakët. Vendimin e fundit përfundimtar e marrin organet e partisë, gjithçka që do jetë në tavolinë si ofertë konkrete, do i shtrohet organeve të partisë dhe fjalën e fundit do t'i japin organet e partisë dhe atëherë mund të themi se Lëvizja Besa ka një qëndrim zyrtar se si do t'i qaset koalicioneve apo zgjedhjeve të 12 prillit. Përplasja Besa Alternativa e bën të vështirë arritjen e idesë një bloku të gjerë që do të kundërvihet BDI-s. Edhe një problem është mundësia e bashkëpunimit ndërmjet Aleancës për Shqiptarët dhe PDSH-s. Nga Partia e Selës ftojnë anëtarët e PDSH-s në baza individuale, por jo partinë dhe liderin e saj Mendu Thaçin. Po një gjë është e sigurt se personalitetet të ndryshme, lider partish që kanë po ashtu 20 vite në politik, të cilët nuk kanë qenë të mundur të bëjnë ndryshimin, nuk e di sa mund të kenë hapësirë të jenë pjesë e një koalicionimi të tillë. Kështu që ne do jemi maksimalisht të kujdesshëm, pasi duhet t'i bindim shqiptarët se ne jemi ajo forcë politike apo ai koalicion politik në të cilën do t'i ofrojmë shqiptarëve një alternativë të shëndosh politike. Edhe pse lideri i BDI-s shumë herë ka thënë se partitë e shumta po zvoglojnë dhe defaktorizojnë votën e shqiptarëve, pikërisht ky fragmentim ka lejuar që partia e tij nga 17 vite themelim të jetë 15 vite në pushtet. Para opozitës në javët e ardhshme është sfida për të kapërcyer dallimet që të bashkohet dhe të përpiqet pas 12 prillit BDI-n të dërgojë në opozitë.